Në librin tim për Konicën, unsova, gjatë hullum tim unsova që Konica kishte bibliotekën më të pasur në Washington, rreth 3000 libra, libra shumë të rrallë, shumë të çmuar. Edhe kjo bibliotekë ruhet nga vatra. Vatra, kur vdiq Konica, dërgoj 2-3 vet ati që bën inventarin libra i futën në rreth 40 kuti arka druri dhe i magazinuan në Washington derisa të mbaronte lufta në mënyrë që amaneti Konicës ishte që bibliotekë të kthesh dhurat Trashëgimi Bibliotekës Kombëtare të Shqipërisë. Këto libra erdhën në Boston nga fundi viteve 40 dhe humbën. Nuk dihet se ku ishin. U mbajtën në kishën e Shëngjergjit. Fanoli dinte se ishte mik i Konicës dhe dinte që ky ishte amanet. Këto libra do ruheshin, po pastaj humbën, nuk u mor vesh. Unë isha aty, edhe asnjëri s'më thoshte dot se ku janë këto libra. 3000 libra nuk mund të humbasin.